pikrisht për mu. Reality show, unë atë nënkuptoj, reality si jam une, dhe kënaqemi, dhe kalim kohë të mirë, dhe të bëjmë show, po kur u futa aty mbrenda, ishte kishte krejt një koncept, krejt ndryshe që unë nuk i përkas aty. Edhe jam një njëri drejt për drejt, ndoshta si të edhe nant negative, edhe nant tjera që i kam, nuk përputhem unë për aty. Se unë dal me njerë jashtë prej vetës, jo me njerë, kam shumë durim. Po nuk mund të toleroj për fam, apo për arrit diçka edhe për me qenë që ndër vëmendjes të luj me dignitetin e një personi tjetër. Kam shumë kujdes edhe kam qef të kenë kujdes. Po kur s'kan kujdes, ti shëndrohem me një dëgjall të vërtet. Por me këmë prej banorve në banë raporte miqësore? Me këpë mbaj me Beniadën mbaj, si aty, me Ariolen kam pat edhe prej jashtë, nuk e diskutoj me Ariolen, Beniadën, Ilirin, me Piemin, Dagzin. Thuaj se me të gjithë, me të gjithë, me të gjithë, përveç Antonelis që fate për plasja të brënda, sepse nuk e përmande. Ja, faleminderit, asë që më duhet. Unë kam thënë njëherë, ku pështi nuk lëpi, kështu që ka shumica që më shkrujnë edhe sot, para tre ditëve më bënë një tak një story, unë nuk kam bë për show. Tash po i shuim krejt kurisht. Edvigi, për këtë dumë, se je shumë originale dhe veçantë. Nuk bëj për show, atë që e kom bë, e kom bë se e kom ditë, se jam qaj tip, qaj karakter, kështu që... Dhe kështu se jetë dundë gjithë. Edhe unë një duaj, shqyrë që doni kështu si jam. Ku me i gjithë produktet, Vicky Krejt, në fund? Ku mund t'i gjeni, mund t'i gjeni në faqet e Instagramit, në Facebook, në Prishtin, lokacioni në Prishtin ku ndodhe nuk e di. Sepse tash vetësash hap. Po, tash se hap edhe me... me një shpejtësi që mos vonohem, erra nuk mu fshim për mendës. Me qëtë mund të gjejnë në faqet në rjetës sociale, dhe atës sigurisht i orientojnë edhe për lokacionin. Normalisht, bile tani kemi edhe një lojsh për bluse, që me datë... Numrin e telefonit i kemi vendosur poshtë ekranit, kështu që mund të telefonojnë edhe atë. Edhe në Instagram, edhe faqen në internetit, edhe kemi dyqane në Shkup, në Tetop, në Shqiprin, në Kosovë, gjithë kund, pak të në hynike, Big Mama dhe Shifni, aty klikonit e Natura Terapi KS-ë, është e Kosovës, për në Kosovë, Maqedoni dhe për në Shqipëri. Më e thjeshta te faqja e Big Mamës, ndoshta aty mund t'i... Vetëm i unë më të regojnë. Aty mund t'i orientoni, për ndryshe është edhe loja shpërbjusit cilën sigurisht regulat të cilës mund t'i ndishti në Instagramin e Bikut. Big, knajtësi që dhe erë me të taku, faleminderit shumë që ishe në studio. Faleminderit shpirë, për une, kur u futa, desha të t'jep një kompliment, nuk kom pa të rastë të përcjellë emisionin, shtash mos bëmë bështu, wow, në ta ndjek emisionin, kur s'kom ko për me ndjek televizion, po gjithmon, kur dalin një nësërët e drejtjet sociale, interesant se... Pjesë të shkurtra. Po pjesë të shkurtra, kur të shof, ndalim edhe po të ndjek. Ndalim për shkak se je një person që jep një energji pozitive dhe ndjej atë energjin tënde, kështu që vazhdo të jesh kështu, jesh shumë e mirë, jesh shumë. Faleminderit shumë, faleminderit edhe ti, jesh shumë shumë e mirë. Po vazhdojmë pak me muzikë. Çka po gënon? Hajde, çka po gënon Bigi? Çka po kiçaf, po thotë me këndu. E zgjella mik, çka po kiçaf? Për moment çat dush, çat jet. Pe shpirti tan çat vjen për muzikë. Kam dy opsione. Muaj më shku underground me grupin Aha, viteve 80, edhe Bertan Aslani.